Manzi pak 11. Ran krimet do thot kanë qenë periudha dakordësie mes bandave. U rritën krimet, janë prish o pazaret, o ndryshon hierarkia në botën e krimit, dhe ata që kap, banë më shumë kapi pozicionet të reja, dhe ata që të rriqen, hynë, janë në një periudë konflikt. Ata që pësojnë në qytetarë, kjo është lista... Shteti është off-site. Shteti është off për stall. Momentin derisa shtetit bëhet on mundodhin. 5 ngjarje të tilla tronditse në vetëm 48 orë. Territorin e Shqipërisë njëra për...